Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky akuzoi Rusin se po rrëshqet drejt terrorizmit energjetik në një kohë kur trupat ruse janë duke bërë fitore të vogla në fush betejë. Sipas liderit Ukrainas, tashmë të paktën 4.5 milion persona janë pa energji elektrike, si pasojë sulmeve ajrore nga ana e Rusisë ndaj rrjetit furnizues në vend. Gjatë javëve të fundit, Rusia ka ndërmarrë një mori sulmesh me dron ndaj infrastrukturës energjetike, dhe kjo vjen pasi trupat e Putinit kanë nisur të rrëheqen dhe nga qyteti strategjik i Khersonit. Zelensky gjithashtu informon se vetëm brenda muajit tetor, një treta e stacioneve elektrike në vend janë shkatruar. Për këtë arsye, qeveria i ka bërë thirrje qytetarëve të tregohen kursimtar me të.